Numri infarkteve kardiake ka psuar rritje në vëndin ton. Si pas mikve, kjo ju aq për faktin e temperaturave të larta sa për shkak të dëmtimit sistematik të stilit të të jetuarit. Në përgjithësi është një rritje cila lidhet me përkeqësimin e stilit jetesës, lëvizja më pak, ndryra më shumë, hipertensioni pamjekuar, diabeti pamjekuar, gjithë këto të shënë në sëmundjet kardiake. Shefi shërbimit të kardiologjisë dhe kabinetit të hemodinamikës në Qesota spjegon se gjithë suksesi i mjekimit konsiston në atë se sa je në gjendje të mbrosh muskulin e zemrës, i cili nëse dëmtohet, nuk arrin të pompoj sasin e gjakut të mjaftueshëm për të plotësuar nevojat e trupit. Sa më shumë muskul zemrë dëmtohet, aq më shumë insuficiencë kardiake do ketë. Zemrën do ketë pa mjaftueshmëri për zbrazin e saj drejt trupit për të shfryrë gjithë indet e organizmit. Por numri të sëmurve me insuficiencë kardiake është rritur edhe për shkak të një faktori tjetër. Edhe për arsye të atakimit të suksesshëm që bëhet infarkt akut miokardit në fazën akute, që nuk i le njerëzit të vdesin në përqindje të larta në momentin e akut të infarktit, por një pjesë e tyre dalin me dëmtime të muskulit, shpëtojnë edhe po dalin me dëmtime të muskulit që të çojnë insuficiencë kardiake në të ardhmen. 10 vitet e fundit ka patur një revolucion në trajtimin e insuficiencës kardiake, ku kardiologjia shqiptare ka qenë në gjurmim të saj gjatë gjithkohës, e cila siguron jo vetëm jetë gjatësi, por edhe cilësi jete. Sidomos në ata që kanë insuficiencë kardiake të avancuar, është një lash që ka dalë këtë vit. Në planin ndërkombëtar është proces regjistrimi edhe në vendin tonë, në kohë, ndoshta shumë përpara shumë vendeve të tjera europiane, dhe besojmë që gjatë në vjesht do jetë në dispozicion të çdo smuri. Një lajm i mirë është edhe për autoritetet, se në këtë mënyrë ne paksojmë dhe hospitalizimet që kanë një kosto të lartë për sistemin, për shkak të shkencës kardiake dhe në këtë mënyrë përfiton dhe sistemi shpenzon më pak. Në Shqipëri janë mbi 140.000 shqiptarë që vuajnë nga sindromi i insuficiencës kardiake. Çdo vit shtrohen në spital rreth 3.360 raste.